Një ditë pasi një gjykatë në Turqi lëshoi zyrtarisht një urdhër arresti ndaj imamit Gylen, ka reaguar ky i fundit. Tashmë është dokumentuar se sistemi i drejtësisë turke nuk ka pavarësi juridike, kështu që ky mandat i lëshuar nga Ankaraja është një tjetër shembull se si Erdogan tregon autoritarizmin e tij duke u larguar nga demokracia. U shpreh Fetullah Gylen, i cili jeton në azil në Pensilvaninë të Amerikës. Marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Turqisë vijnë të tensionuara dhe sërish protagonist është imami Gylen, isha lati presidentit Erdogan i akuzuar si ideatori i grushtit të shtetit. Pavarësisht lëshimit të urdhër arrestit, e përditshme amerikane Wall Street Journal shkruan se shtëpia e bardhë nuk ka spak në plan të dorëzojë imamin drejtësisë turke. Ndërkohë nga Turqia nuk kanë të mbaruara akuza ndaj imamit, tentativë për dorëzuar qeverinë turke apo për të ndaluar mirë funksionimin e vendit, tentativë për vrasje ndaj presidentit të Republikës, përpjekje për të përmbysur rendin kushtetues. Lëshimi i urdhër arrestit i hap rrugën kërkesës për ekstradimin e tij drejt Turqisë, por Washingtoni nuk ndryshon vendimin e saj. Autoritetet amerikane nuk janë të bindura për besueshmërinë e provave të paraqitura nga Ankaraja. Ndërkohë edhe marrëdhëniet e BE-s me Turqinë janë të tensionuara. Për momentin qëndrojnë pezull marrëdhëniet me Austrinë, e cila kërkon ndërprerjen e tentativave që Ankaraja të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërsa nga Brukseli presidenti i Komisionit Juncker bëri me dije se në këtë moment, nëse jepet ideja se Unioni nuk është gati ta pranojë Turqinë, atëherë do të ishte një gabim i politikës së jashtme. Nuk dua që të jepet mesazhi i mbylljes së negociatave nga ana jon, u shpreh Juncker.